Kryetari i Kuvendit Gramoz Ruçi dhe kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Tauland Balla u takuan pasdites së martës në Bruxelles me presidentin e Parlamentit Evropian David Sassoli. Në fokus të bisedimeve ishte mbështetja e Shqipërisë në marrjen e dritës jeshile për çeljen e negociatave. Kryetari i Parlamentit Evropian tha se Parlamenti Evropian është i qartë në qëndrimet e tij. Kemi ndjekur progresin që është bërë me reformat e duhet të vazhdohet me këtë ritëm, sepse kjo është pjesë e procesit të aderimit në familjen e madhe europiane. Raportet e BE-s dhe shumë vendeve të tjera, e sidomos me Shqipërinë, janë të ngushta dhe janë konsoliduar në të gjitha fushat e bashkëpunimit, dhe kjo të bën të mendosh që do kemi të ardhmen të përbashkët, dhe ky fakt për opinionin publik dhe qytetarët tan jep një mesazh të qartë të rëndësishëm. Sassoli tha se çelja e negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut është me rëndësi strategjike dhe një stimul për të gjithë Ballkanin perëndimor.